Faleminderit nderuar kryetar. Nderuar deputete, fillimisht mendoj që është e papranueshme të përdorni gjuhë seksiste në këtë kuvent dhe pres që grupi i grave deputete të reagojnë ndaj kësaj çësie. E dyta ka të bëjë me ato që sa po that, shkollimin do t'ju pyesja njësoj ku e keni kryu ju, sepse me siguri nuk e dëgjua çfarë thash dhe se si do të rezultante kjo në shtim të ofertës dhe shtim të konkurencës për shitje të banesat. Faleminderit.